Limi, Ardi Shalash, Lirim Avdulli, Ermir Erezi, Iran Junior, Domagoj Franiç dhe Silvestre Shkalla. Shohim edhe vendosjen e tyre. Në anën tjetër, ekipi i Dugazhini do të luajnë në port me Altik Muagjerin, pastaj Altin Mërlaku, Arber Shalla, Alton Basri, Stefan Nikolić, Mentor Zhdrela, Jean Agostinho, Ardin Dalku. Jepshen ai fillon këtu përballja mes Ulpianës dhe Dugazhinit. Dhe me njerë pas pensionim nga futbol e aktiv mjaftë karirë në sukses. Ja të shojmë tash, pritje, dhe njerë tjetër e shojmë, këtune që pasëm për Mërlakun, jep një të për Nikolićin, është shumë për para, janë një gabim aty, nuk ka mirë kuptim mes Thaçit, për Nikolićin, shojmë një raf, Dulli ndalët para Thaçit, i cili mbi Franiç, një të piti në zonë, Enderdek Topi Selimi, ja tash mundësia, goditja Shalës, dhe një tjetër intervenimi Muagjirit. Rasti tjetër i skuadrës Ulpianës, shumë e rrezikshme deri në këtë periudhë të luajës skuadra vendase. Shohim intervenimin, duket në shikim të parë i lehtë, por arkimi i Çerimit, mjaft i rrezikshëm, goditja Franiç, 1-0 Ulpiana, nuk arrin të intervenoj. Por që ka pozitja shloje. Junior, a njërë shojmë. Konfirmimi nga video asistent referi, apo nga VAR. Franiç, Selimi, ja ta shkjo mundësi. Topi në Tomaj, Tavdulli arrin. Arkimi ti, autogol kemi. Ulpianës do shojmë njërë, kjo depërtim dhe apsirat e Avdullit. Për para Iran Junior. Elton Pastri. Ja tash mundësia Avdulli arkon mjaft mirë ndjaje me kokë. Muagjiri intervenon. Shojmë njerë goditjen e ndjaje Baras. Muagjiri Shabani më i gjati. Ja tash kjo mundësia Jashanica. Goditja intervenim i Thaçit. Nuk ishte shumë e fort kjo gjuajtje. Kalla, por në fund kap topin Shala, provon çfarë euro goli realizon nga një largësi e jashtëzakonisht e madhe në poshtët Andi Thaçi. Sami Rebranov dhe çfarë të majtje, nuk arriti të intervenoj Andi Thaçi. Shumë edhe pse preku atop ishte shumë i fort. Shekoni Avdulli, Trimiror Selimi në zonë, harkimi mjaft i mirë në shtyllën e dytë, Leka intervenon Muagjiri. Muagjiri në shojmë, harkimi i Selimit mjaft i mirë. Edhe goditja me kokë ishte mjaft i mirë, madje pas ka prekur edhe shtyllën. Ja mjaft mirë edhe njërë tjetër, Leka, sa afër shtyllës shkanë, duket që Muagjiri të kërë.